Atëherë, situata në qësu të nuk është e mirë, nuk është e mirë për shkak të fluksit të sëmurve të cilët, sëmurve të infektuar të cilët i arritur shumë ditë të fundit. Kjo, sa më shumë numër të infektuar ishtë të kemi, aq më shumë numër të infektuar ishtë që kërkojnë shërbim shëndetësor, sigurisht do të kemi, dhe në raport me këta, aq më shumë numër të infektuar ishtë të cilët trajtojnë njësit e terapisë intensive, do me thënë, të sëmurët të cilët janë në gjendje të rëndë dhe kritike për jetën e tyre, do të kemi. Dhe për më tepër, edhe humbjet e jetëve do të jenë më të mëdha. Në qoftë se gjithkush nuk bëhet i ndërgjeshëm lidhur me rrezikshmërinë e kësaj sëmundje, atëherë, për mendimin tim, kjo situatë do të agravohet gjithnjë më tepër. Është detyra jonë, nuk do të rreshtim së thëni, nuk do të rreshtim së mëshuari pikërisht kësaj, që gjithkush duhet të marë masat në mënyrë që të shmang infektimin ndaj kësaj sëmundje, e cila përbën rrezik për veten, për vetë pacientin, por përbën rrezik edhe për të tjerët. Megjithatë, le të flasim pak për QSU-n dhe më pas do ta shtrim bisedën sepse ka shumë lajm interesante edhe për një lajm që mund të jetë shumë kollaj i aksesueshëm nga të gjithë edhe që lajmi që vjen nga bota. Por mbetim pak pse u arrit në këtë gjendje profesor në QSU-t? Nuk u mor masa siç duhet apo pati një lloj euforie se le të themi sëmundja ose virusi u kalua? Çfarë gjendje keni fjalën? Le të themi situata që për shembull ka pasur 2-3 raste kur të sëmur që kanë shkuar nga qytetet e jugut, kryesisht nga Gjirokastër, më kujtohet edhe një rast nga Korça, shkuan në për të mjekuar në QSU-t dhe andej morën me edhe Covidin me vete. Dhe aty u infektuan. Po. Atëherë dihet që kjo sëmundje është e transmetueshme pikërisht në ato mjedise ku kemi grumbullime njerëzish. Dhe padyshim që spitali hynë në mjedise të tjela. Sigurisht, përgjegjësia e personelit mjekësor është që ashtu si që përgjegjësia e çdo qytetari që të ruhet nga ky infekcion, përgjegjësia e personelit mjekësor, për sa i përket profesionalizmit dhe rrezikshmërisë që bart me vete personeli mjekësor gjatë trajtimit për ta përçuar këtë sëmundje, është më e madhe. Megjithatë, kemi të bëjmë me situata emergjente, me manipulime apo trajtime të tilla në të cilat në momentet caktuara ti mund ta humbasësh kontrollin dhe rastësisht mund të infektohesh. Të mos harrojmë numrin e mjekëve apo të personelit mjekësor të infektuar në Itali, shumë prej cilëve humbën jetën. Dhe pikërisht infektimi i tyre ishte infektim në detyrë. Sigurisht është e papranueshme, do të thënë që një mjek apo një infermiere të infektohet dhe të infektojë të tjerët, të infektojë pacientët. Megjithatë, që në fillim të kësaj epidemie në vendin tonë, ne kemi ndërtuar protokollet lidhur me masat mbrojtëse të personelit të lartë dhe të mesëm mjekësor. Janë zbatuar këto protokolle? Po, sigurisht janë zbatuar protokollet mbi masat mbrojtëse, të cilat janë bazuar edhe në rekomandimet të OBSH-s. Madje janë bërë dhe trajnimet përkatëse të personelit në QSU-t. Trajnimet të cilat vazhdojnë edhe sot për personelin e ri. Siç të thash edhe pak më parë, që situata të tilla të manipulimeve apo të trajtimit të ngusht me pacientët mund të gabosh dhe mund të infektohesh. E gjitha pyetja kryesore, doktor, sot është, a është që së uton nën kontrol apo ka dalë jashtë kontrolit, në raport me infekcionin? Absolutisht që së uton jashtë në punë. Të gjithë mjekët janë në punë, të gjitha shërbimet janë në punë, edhe në shërbimet cilat janë pikasur pikërisht të raste që thatë, infermier dhe mjekë, me gjithë se numri i tyre është relativisht i ullët krasuar me mjekët dhe infermierët të cilët janë infektuar kudo në Evropën perëndimore, nga të dhënat që kemi patur në pikun e kësaj sëmundje në Itali apo në Spanjë.
të gjitha shërbimet janë në detyrë. Shërbimi shëndetësor vazhdon, masat janë marrë në mënyrë të tillë që fronti të mos lihet në asnjë mënyrë i zbuluar dhe pacientët marrin shërbimin shëndetësor që u takon.